Shoqata Selam Meselin në Gjermani në bashkëpunim me Shoqatën Kalliri i Mirësisë për herë të dytë ka ndarë mjete dhe pajisje për personat me nevoja të veçantë. Kësaj radhe shpërndarje ndihmave është bërë në Spitalin Klinik të Tetovës. Nga organizata Kalliri i Mirësisë theksojnë se këtë aksion organizojnë për herë të dytë në bashkëpunim me organizatën Selam nga Gjermania, që është edhe donatore pajisjeve për persona me nevoja të veçanta. Me këtë projekt ne synojmë sa do pak të zbusim gjendjen e personave me nevoja të veçanta, duke marrë parasysh peripecitë e tyre të cilët ballafaqohen gjatë jetës përditshme. Njëherë kjo aksion filloi dje me shpërndarjen e mjeteve për persona me nevoja të veçanta në Shkup. Sot po vazhdon në Tetovë, inshallah nesër do të vazhdon edhe Kërçova. Është një numër i konsiderueshëm i mjeteve, të cilët donatorët, organizata Selam nga Gjermania e ka dënuar në bashkëpunim me organizatën tonë. Shpresojmë edhe nëherë për potencioj, shpresojmë që sa do pak të zbusim gjendjen këtyre personave, që barëm të ikin atyre problemeve me të cilët ballafaqohen për jetën e përditshme. Idris Aliu, kryetari i shoqatës humanitare Selam, tha se kjo shoqatë është themeluar që në vitin 2004 dhe qëllimi kryesor është që personat me nevoja të veçanta të pajisen me mjete të nevojshme. Ai theksoi se gjendja e këtyre personave është e vështirë sepse nuk kanë mjete, prandaj edhe u del në ndihmë atyre, nga se kjo është një hap drejt integrimit të tyre në shoqëri. Dhe këtë organizatë neve kemi kryer në vitin 2004 dhe prej atëherë veprojmë në këtë fushë, me i pajis personat me nevojët veçanta me mjetet e nevojqme. Sidomos personat me nevojët veçanta, jonë ato qka në gjendjen sociale shumë hekin dhe nuk i kanë mjetet këtu, dhe për ato dumi neve me i mobilizu, sepse mobilizimi i tyre është hapi i parë në integrimin e shoqërisë. Si më kena ato në mjetet, s'munden me morë pjesë në shoqëri dhe s'munden me lyp drejtat e veta, se këtu ka shumë barriere, sidomos rrugët dhe institucionet, dhe unë e bëj një apel në të kret, atone që rrugët të premesohen, institucionet, shkollat, sidomos spitalet dhe këshu me ratë, të premesohen që këto persona me nevojat veçanta të morin pjesë në jetën e përditshme dhe të shifen si pjesë e shoqërisë e jo si barë e shoqërisë. Përfaqësuesi i Spitalit Klinik të Tetovës falenderoi për këtë donacion ata që kontribuan për personat me nevoja të veçanta. Në emrin tim personal dhe në emrin e drejtorit Florim Besimi, u falenderohem gjithë organizatorëve si zotri Idris Ahmetit, shoqatës El Selam, shoqatës humanitare Kalliri i Mirësisë dhe SHVL UÇK-s që kontribuan në këtë ditë për persona me nevoja të posaçme. Gjithashtu edhe disa pajisje për qendrën klinike të Tetovës. Ndryshe me këtë rast janë ndarë karrocë elektrike për persona me nevoja të veçanta, skuter elektrik për persona me nevoja të veçanta, karroca manuel elektrike për të mëdhenjtë dhe fëmijë, rolator për ndihmës gjatë ecjes, shkopinj e të tjerë.